Një jetë me bluzën e bardhë dhe veshur dhe në shërbim të pacientëve. E nisi karrierën si mjek në Kosovë, për ta vijuar me shumë devotshmëri në Suedi, që prej vitit 1995. Është mjeku Sadik Brajolli, i cili përmes televizionit Alpse na rrëfen jetën e tij me pacientët, sfidat në për të cilat ka kaluar, këshillat që shkojnë për Shqipërinë dhe Kosovën për sistemin shëndetësor. Nga rëfimi i ti, kuptojmë edhe ndjenjat e atë dhe dashuris, që jo vetëm nuk janë shuar, por janë shtuar bashkë me thinjat e fisnikëris në kokën e ti. Përshëndetje të nderuar teleshikues të Alpse, jemi në Suedi me mjekun, në doktorin Sadik Brajolli, cili prej shumë vitesh ka ushtruar profesionin e ti në Suedi si mjek me pacientët suedez dhe shqiptar, por për të ndarë eksperiencen e ti, do t'i drejtojmë me njëherë me pyetjen, doktor Brajolli, si e keni gjetur vetën në Suedi si mjek së pari, si qytetar i ardhur nga Kosova? Faleminderit. Unë kam marrë në Suedi në vitin 1990, në moshën 43 vjeqare. Një vjetë kam qëndruar në një kampë, dhere që kam marrë lejën e qëndrimit në Kallëskrun, pastaj jam vendosë në një komunë në Verit, Suedis, në Polin e Verit, në Boden. Atje, mas një viti, e kom su gjuhën një vit, mas një viti kam shkuar mjekësit përzëshme, për mama pranue mjekësin të cilën këta i thonë mjekësi e distriktit ose mjekësi primare. Më ka mësh dosht me dhonë ndryshimin, me dhonë kirurgjin, psikiatrin, në intermedicin edhe mjekësin ligjore. Masi kom përfundua të gjitha këtu, kom marrë legitimacionin e mjekut suedez, pastaj mas 4 vjete e mas pranue titulli mjeki distriktit. Pra ju keni filluar të shërbeni si mjek në Suedi rreth vitit 95. 95. Deri më sot, si ka ecur profesioni juaj? Gjithë punës, kom pas rezultatet mira, kam qenë shumë i angazhum, edhe e kam thelluar diturinë teme që e kam pasur në Kosovë me të gjitha njohuritë që i takojnë një mjeku distriktit Suedi. Ku qëndron ndryshimi një mjeku të distriktit në Suedi me një mjek që shërben në Shqipëri ose në Kosovë në detyrën e tij, në punën e tij, misionin e tij? Po, në pyetje me vend, mjeku i distriktit dhe mjeku familjar në Kosovë dhe Shqipëri kanë shumë dallim. Në Kosovë dhe në Shqipëri, sistemi i mjekësis primore ose mjekësis familjare është i huazum prej anglezve që zgjat ai specializim dikon 2 vite. Ndërso mjeku primor ose mjeku i distriktit në Suedi, specializimi zgjat 6 vjet. Sa i përket ndryshimit është si në aspektin teknik dhe ato arsimor ose kvalifikus është shumë maj avansu në Suedi se sa në Shqipëri dhe në Kosovë. Si funksionon në Suedi? Në Suedi funksionon në aspektin teknik është i kompletum mjekësia primore, sepse në mjekësi primore një shtepi e shëndetit ose një qendër familjar ose mjekësi e distriktit është e kompletume me të gjitha pajimet specialistike, sidomos në mjekësin primore, ose një shpi shëndetit, ose mjekësi distriktit, e ka përveç dhomen ku punon mjeku, e ka laboratoriumin, e pajisën me të gjitha analizat që bëhen spital. Bile edhe ato matë avansume për tërëponim të për diagnostifikim në infarktit. Pjesa, të gjitha pjesët teknike janë të avansume si pas smundjeve, për shemën smundje respiratore, e është edhe dhoma speciale ku bëhet edhe spirometria edhe bëhet oksigenometri, egzaminimi i oksigenimit në zemër dhe në gjak.
Pastaj pjesa tjetër e traktit digestiv e ka edhe rektoskopin edhe proktoskopin. Për, sidomos për këto inflamacionet e zorës tjashme, zorës terminale, se anusit ose dyshimit në tumor ose hemoroide. Po gjitha distriktet janë këto shërbime? Po të gjitha distriktet i kanë këto komplet këto pajisje. Mandej pjesa tjetër është ginekologjisë është e pajisur me një ultrazon, me pajisjet ekzaminimit ginekologjik, edhe përsillen pej ditës të parë shtatzanis deri në lindje mjeku i distriktit. Edhe tani vjen pjesa e kirurgjisë, është një sallë e vogël e kirurgjisë, bëhet operacionet e ndryshimeve në lëkurë, hemangiome, aterome, edhe ndonjë absces. Mm-hmm. Nuk quhen të specialisti. Është dhoma e për ekzaminimin e synit, e pajisur me mikroskopin e synit, edhe korpus alien ose metalet që i bjen sy e ka për detyrë mjek i distrikt, një ekstrahue, jo me quhet të specialisti. E pastaj mas një javë ditë e thretë në vizit, jap një ilaç, një antibiotik, për mësë po infektu. Me sa po kuptoj në shërbimin pas parsor pas ka specialist në fakt. Po është nivel specialistit të mjeku i distriktit. Pastaj është dhoma për ekzaminimin e veshit, e ka një otoskop, një mikroskop të veshit edhe një audiogram me mot të ndëgjumit. Do me thonë, këto janë ato pregaditje teknike domosdoshme për çdo mjek të distriktit. Që ju keni ushtruar, besoj, gjatë profesionit tuaj në si mjek në 24 vite. Kurse vjen tash tjetra organizative ose e kuadrit personal. Një qendër familjor ose qendër e distriktit e ka një drejtar. Drejtori mund me qenë edhe motër kryesore me shkollë të nalt ose mjek specialist. Mm-hmm. Përgjësia drejtorit është me organizue nivelin matë mirë për shërbime shëndetësore të asaj popullatat të distriktit. Një mjek i distriktit i ka dikon mbi 1800 pacienta. 1800 pacienta? Pe 1500 dhe 1800 pacienta. Mm-hmm. A i ka për detyrë me përsjell gjendën shëndetësore prej lindjes deri në moshën avancume. A i e ban regjistrimin të gjithë ata që kanë smundje kronike dhe progresive, e ban regjistrimin cilën kohë me orën vizit në 6 muaj, në 1 vjet, në 2 vjet, në varet për e pej cilës muaj. Përveç që drejtorit janë edhe plëtsus edhe dy kuadrat nivellit matë nëllët, është një mjek që quhet këtu studi rektor, që është 4 orë reorganizum, merët vetëm me organizime shëndetsore dhe me avancimin e pjesës trajnimit teorik edhe praktik. Këtu në çdo javë e mon ka një ligjerat një mjek, i dohat një titull ose një pjesë e spjegimit që ai e don më shumë, edhe çdo dy javë e mon ka një ligjerat një mjek tjetër me radhë, kurse javën tjetër paraqitet si cilë e rastet që i ka pas gjatë javës, edhe një rast që ka qenë interesant për shembull, ka qenë një rast që krit ka dalë tjetër, ka orë dikush për shembull një smunje për infekcion lëkura, ka dalë një diçka tjetër smunje e sheqerit. Një kuptoj. Doktor, me sa unë po kuptoj... Përveç edhe kësoj është dhe një kuadër tjetër që nuk ka shtas në Kosovë të Shqipni, në nivelin e distriktës mjekësi familjore, a i quhet mjeku për përgjesh për gabime profesionale. A i punon 4 orë me pacienta, 4 orë punon në kompjuter i përsjel të gjithë mjekët që ka kanë shkruhe. Për shembul, një mjekë nëse ka dhonë sedativ, ose qetsus, ose narkotik, e këshyra ka pos indikacion, qëfar moshe ka qenë, mos ka abuzu dikush me edhe thret në pytje. Nëse ai vazhdon prap, mas pora i atërhek vrejten. E qënë njëherë në psikiatri me ushtru me po ku ipen, qëfar indikacione ipen për qëto ilaçna që ka dhonaj.
Edhe tash, nëse ka dhonë antibiotik, pa kontrol e thirë, a e ke botë sirpjen, a e ke botë strishën e fytit, në botë shkofet, ti i ke dhonë gëshën që të ketë antibiotik. E nëse s'ko aj argumente, atëherë i për një qërtim edhe qojnë me punua një trenim në tre mujtet në infektive, që aj me pos një pasyr reale ku i për antibiotika dhe ku nuk është e indikume. Pastaj, aj e për cjell edhe i lashtat se të gjitha bornat kanë veprim antagonist që kundërshtoj një në tjetërën, po kanë edhe sinergjist që dëmën e shpejtoj një në tjetërën. Për shemëll, një pacient që merë i lashna për të hëllimin e gjakut, vjen për shkak dhimte ose ka dhe një proces rheumatoid ose një inflamacion ipet kortizon, tash ja shpejton në gjak dirdin edhe është e rezikon pacientin. E tash falë që ty në kontrolave, këto gjithmonë e inhibojnë gabimet, po dhe nëse ndodhen shumë shpejt sanohen, jo me përfundu me fatalitet. Doktor, në fakt me gjithë shka po ju ndjek me shumë vëmendje, vërej që është një sistemi mirë organizuar i shëndetësis në Suedi, ndoshta një nga sistemet që mund tjetë model shumë vendet tjera. Ju vetë, duke qenë se keni shërbyer në këtë sistem shëndetësor prej shumë vitesh, a do të ishte më mirë që këto propozime ose këtë lloj skeme t'u propozonit edhe sistemit në shëndetësor në Shqipëri apo në Kosovë? Unë jam shumë i jeshtë këtë përvojë edhe këtë metodë mjekësisë distriktit me apliku sa më shpejt në Shqipëri dhe në Kosovë. Vërtet ka harxhime më shumë. Shëndetësia është një nga sistemet më problematike në Shqipëri. Çdo kund është shëndetësia ndihshme. Edhe të është përgjegjësia e mjekut. Dikush thotë, a ma është të punon Suedia, pa tjenë në Kosovë s'ka përgjegjësia në Shqipëri. Çdo mjek e ka përgjegjësinë e vetë. Nuk ka mjek që nuk e ndjen dhimbjen e pacientit kur i humb. Mirë po, te na ajo dhimbje shpërndohet për shumë arsyne. Një nënon s'ka pas mundësi mja bo. Unë di plot në Shqipëri dhe në Kosovë, ata nuk din qka është CRP-ja në laboratorimet mjekësisë familjare. O, tha, është punë e specialistit. Këtu e ka të caktume, ti nuk gudzon një pacient me dërgu të specialisti kur s'ka indikacion, kur ti mund është me shërruaj. Kjo kushton ma shumë, po dhe fiton ma shumë kur e shpeton jetën edhe e shpeton smunjen, nuk e len mu avansue edhe nuk e len pacientin me prit në për koridoret spitale në për klinika, praktikisht e zvoglon numrin në për klinika, po edhe në ka e rrit efikasitetin e mjekësis primore ose mjekësis distriktit ose mjekësis familjare. Këtu është aja fitimi, a harxhimi është se kushton mjete, kushton në organizim, kushton edhe mjekët tash e krijojnë një përvoj, e fitojnë një guzim, e fitojnë një knashësi që po bënë një punë të mirë, po lifton ajë për avancimin e vetë. Ajo fatkeqësia me modhe është na që e merë një titull edhe tash krejt gjithë kush manipulon me to se ajë nuk ka mo, e kam rriqat, e këtu nuk ka kufi. Se gjithë mund të studiu, bile mjekët e distriktit janë shumë të pranushëm në tona klinikat, edhe në kirurgji, bujnë punu në kirurg, edhe në ginekologi, edhe në intern medicin. Shumë pak u nevojitet më specializu, më rispecializu, më subspecializu, si të në. Doktor, distriktet, si që tha dhe ju, janë momenti i parë ku përbalesh me pacientin. Ju keni një eksperiencë si mjek edhe në Kosovë, si i shihni ose si bëni dalimet mes pacientëve nga Shqipëria dhe atyre në Suedi? Në që 28 vjetë e gumlonë Kosovën, besoni në atë kohë ka qenë ma mire e organizume se sot. Laboratorët kanë qenë ma të kompletume edhe kontrola ka qenë ma efektive. Tash në përgjësi mjetës ka, pak është lëshuë ma anarki, është edhe ata mjekë që janë të ndërësumë i kanë mundësi të kofizuëm vjegjuna për i tyne.
shumica për tyne që ka janë ambiciozave, që kanë fillu me mësu gjote uja me lëshue, unë më dhimet Kosova dhe Shqipëria, se ashtë në një krizë. Shumë mjek nga Shqipëria, edhe nga Kosova me sa diun, po nga Shqipëria, po mësojnë gjuhën Gjermane për t'ikur në Gjermani. Po Gjermania ashtë oqean për Kosova për Shqipëri, kretë më një merë. Për mrena një vite asë një sele, se ka nevoj. Mm-hmm. Asë një motër medicinole që ka konë në Shqipëri e në Kosova, Gjermania të merë dhe Suedia. Ka nevoj Suedia për mjek? Shumë, shumë kanë edhe për nevoj, edhe për mjek edhe për motëra. Për stafshën dhe cërë. E qëllimi është që na do të me bunë gjithë shka me, shpektu, me shpetue faktori njeri. Faktori njeri në Kosovë është shumë rëzik. Është në rëzik për i arsimimit shumë dëtë. Njerët në Shqipëria dhe nga Kosova i kënë njështë për më shumë mësire dhe më shumë... Dëshira ime është me avansue shëndetësi, arsimin mas pari, shëndetësi e drejtësi. Këto tri, nëse nuk bojmë diçka, në koti thë vetë shtetë. Në kujtohet një fjollë e një mikut madhë Suedez, Ulmar Kvik, a e tha mishë të ndëruar me rostën në 134 vitorit lidhë e së Prizërinit, tha të ndëruar mishë të mi nga Kosovë, mishë të mi shqiptarë nga Kosovë dhe Shqipëria. Tha ju e kini fështirë të bërë një shtete funksionale Shqipërinë dhe Kosovën, edhe nuk e një shansë sepse e kini bazën e diturisë e poplet vrashtë e padishëm. Diri sa nuk e ngrit një bazën e diturisë se poplet në bi nivelin e regionit dhe të një elitas Evropës, ju dhe gjithmonë a kini me qenë përkëmbën nga shtetet përsi. Shpresojmë që mos të ndalë qëtimit në përkëmbër e të kemi zhvillim edhe në Shqipëri dhe në Kosovë. Pytjeni me fundit është për ju, sa shpesh shkoni në Kosovë dhe si e shihni atë në vitet e sotme? Në Kosovë shkoj 2-4 herë. Kosova është në zhvillim edhe ka ndodhë si ka ndodhë. Përveç asoj tragedis kemi pas fatin që në ndihmu në Amerika dhe Evropa edhe jemi shliruaj. Kosova i ka bosjesh fatin dhe popullë shqiptarë që kemi ishtë mirë. Po nuk duhet na të anashkallojmë ato kryesore për ngritjen e vetë vetës, ngritjen arsimit, shëndetsis, drejtsis edhe ekonomis. Doktor, nuk dinë se ushtroni aktualisht profesionin tuaj? Por nëmi? E ushtroni aktualisht profesionin? Por, une e që 10 vite kam firmen teme, mjeku i vazhëm, dikun 7 vitet e fundit kom punu si geriatër. Geriatër është specialist për pleqë. Unë nuk jam specialist për pleqë, po më kam dhënë si dispansë për shkak se përvojës. Edhe punoj 3 ditë një. Doktor, unë ju falenderoj dhe ju uroj shumë suksese në misionin tuaj, e keni nisur për shumë vitësh, e keni kryer me shumë pasion dhe dëshirë në Suedi, besoj që të jetë shembull juaj edhe për të ndjekur nga të tjerët. Faleminderit edhe për ju dhe për televizionin tuaj të pasaformuar edhe sukses në ardhmë. Faleminderit. Të nderuar televizionistë, ishim me mjekun Sadik Rajolli në Suedi, me cilin kemi ndarë eksperiencën e tij si mjek në spitalet e Suedisë. Një eksperiencë që vlen shumë, sidomos duke referuar sistemin shëndetësor në Shqipëri dhe në Kosovë. Faleminderit.